pasi kam dëgjuar për një kohë të gjatë Unikatilin dhe kam mësuar rreth historikut të tij, mendova pse mos ta bëj një video. Unikatil është vërtet një legjendë gjallë për faktin e historikut të tij, për faktin e teksteve që bën dhe mënyrën e përcjelljes së tyre tek publiku. Por pse? Edhe të tjerët bëjnë muzikë mirë, edhe të tjerët përcjellin emocione, edhe të tjerët bëjnë rap. Ndoshta po. Ndoshta ka vërtet disa artista shqiptarë që përcjellin emocion dhe mesazh në këngët e tyre, por asnjëri si Unikatili. Pasi këngët e tij përcjellin emocione si atë dashuria, vetbesimi, guxim, duke bërë ndezjen e shpirtit lutharak brenda jush, dhe të gjitha këto pa bërë asnjë videoklip për ta vizualizuar atë që ai këndon, por gjithsesi ai ja ka dalë mban për të përcjellë të njëjtin emocion me fjalët që thot. Adrenalina dhe forca që përcjellin këngët e tij është kaq e fortë sa do ju bëjë juve të zgjoheni dhe të bëni gjë që nuk ishit guxim t'i bëni më parë. Për një analizë më të thellë, ekziston një video në YouTube e quajtur Legjenda e Hip-Hopit Shqiptar dhe aty mund gjeni gjithë informacionin e nevojshëm që duhet të dini për Unikatil. Por këtu jemi për të treguar 5 fakte që ju nuk i dini për të. Ndoshta disa për ju shpo, por jam i sigurt që shumica jo. Prandaj le të fillojmë. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Mateo Velo, një fotograf i ri dhe një YouTuber gjithashtu. Mund të shikoni edhe Instagramin tim nëse doni për të ditur më shumë. Unik Katil ka lindur në vitin 1981, ndërsa karriera e tij ka filluar në vitin 1993. Kënga e parë profesionale që ai ka bërë ka qenë Zinxhir që skputen. Pra ai ka bërë këngën e parë vetëm kur ka qenë 12 vjeç. Çfarë mund të bënin fëmijët e tjerë në moshën 12 vjeçare? Të paktën unë, maksimumi në atë moshë kam luajtur hapa dollapa ose futboll me shokët. Nuk e di për ju, por duket vërtet e pabesueshme, por ai e ka bërë. Fakti numër 2. Numri i saktë i këngëve të Unikatilit nuk dihet me siguri, por një gjë është e sigurt. Pasi kam bërë një kërkim në Wikipedia, rezultojnë plot mbi 140 këngë të publikuara, pa përfshirë këtu këngën e re që do dali së shpejti dhe seriozisht duhet ta nxjerrë edhe këngë sa më parë. Nëse kisha vërtet kurioze të dija se cila nga ato këngë është më e pëlqyer nga publiku. E di që janë shumë, por nëse do zgjidhni një ose maksimumi 3, cila do ishin? Komentojeni në këtë video dhe rezultat dhe ndo e përmendim në videon tjetër. Fakti numër 3. Ka qenë i pari artist që ka bërë muzik rap kundër Serbisë, duke përmendur dhe emrat të policëve serb në një kohë kur një fjalë kundër Serbisë të kushtonte shumë dhe jo më një këngë, edhe pse atëherë një radio që ka qenë në Prishtinë nuk e transmetonte. Shumë disa janë në Radio Salavi, jo kom pak e një ofë, ne jo shumë vetëm atëre që ka egzistu që ajo Radio Salavi, a no që me jem kërë. E, Radio Salavi është... Sigurisht që ata i drueshin, pasi kënga titullohej Vdekje Serbisë. Fakti nëmër 4. Ka qenë i pari artist që ka bërë koncertin më të madh në Europë, në Zvicër, në vitin 2009, me plot 6.000 veta. Ndërsa në vitin 2012, një vit që të gjithë e mbajnë mend, për shkak se ai ka qenë i pari që ka bërë koncertin më të madh në Kosovë, ndoshta edhe në gjithë trojet shqiptare, plot 25.000 veta, duke e bërë datën 15 korrik të 2012-s të futet në histori. Një koncert super madhështor ku shfaqi një prej performancave të tij më të mira. Dhe fakti i fundit, një fakt që të gjithë për ju tani do bien dakord me mua, sepse ky fakt është i padiskutueshëm. Dis Hysen është disi më i bukur i bërë ndonjëherë shqiptar. E di, kjo është e lidhur, por fakti është fakt. Nëse ju ka pëlqyer video, mos harroni të bërë një like, një subscribe dhe ta shpërndani tek miqtë tuaj. Bashk do shihemi shumë shpejt. Peace.